I kanë komentuar, i kanë dënuar. Prit një moment. Ishte gjej, nëse këta bojnë gjithë këtë komentim, por e kanë këta një diçka. Non stop e ruajnë listën serbe si potencial bashkëpunimi, po gjithsesi për gjithçka e fajsojnë. Jo, sa herë që qeveria ka ndërmarrë veprime në veri, opozita ishte pro. Kjo është Samila Gojen, kësa i thënë Samila Gojen, për nësë normalisht shkojnë në kusin. A e loj Gojen, apo jo është tjetër që është tjetër, por deklaratët i kishin. Ashtë është, mirë po tash, meni herë këtë e në kursin e ty në standart të operimin në 10 vitet e fundit, pra është në nështrimi ndaj shqicit, të një nuk e kemi këta gjenë. Nuk është mbajtja për shtetit, nuk është gjithë s'ka. Në jota, potensaj që ka ndodhë. 2013 e këndej, Kosova ka qenë e rënjët lijen në aspektin politik. Jo pikrish këta opozitarë që kanë gënyë poplën e Kosovës, vazhdimin se përna një e buqiqe, për botë kështu. Jo pikrish këta që kanë qunë në shtëpinë e bardë. Jo pikrish këta që ja kanë shtru të pinë e kuqë. Dhe si shpërblim, buqiqe, di që ka bo, e mohën masakën e Reçakut, e nderon Pavkovicin, e nderon Božidar Gjeliqin, jonë ata që neve në kanë vrajë gjatë luftës. Në fakt, Serbia kështu vepron që nga përfundimi luftës, nuk është faj domosdoshmërisht i opozitës. Dhe propozit, po kjo nuk është normale. Jo, nuk është normale, nuk përfam që është normale, por nuk është faj i opozitës pëse Serbia silët ashtu. Shikoj, fokusi i tematika, nëmërë dhe ti një emision ishtë ashtë me bo, si që mundësia që Božidar Gjeliqi, që ka qenë i përfirë në masakën e mejes, një masakën e mejes, në vrasin e 2000 shqiptarëve të Kosovës, e kemi bo, kemi bisedu për këtë. Ndërimin e Pavkovicit, pastaj shkojmë të gjitha figurat që kanë qenë të përfirë drejt për drejt, në vrasin e shqiptarëve gjatë luftës. Sot i kine pozita mrena Vučićit, dhe që shi ambitor të është të që aje është vetë është kriminel. A mendoj që është kriminel Vučićit? Po mendoj. E po mirë dhe që ka po pyrë gjëra dronë saj për këtë. Nëse një kriminel, gjithë mund në një prodhoj lufta, sepse është kriminel. A i ka durët me gjakë dhe natyrë shumë, ne dash, zoti Kurtin nuk e ka dhe asë ne nuk jemi ardhë këtu, mja po që e finë një krimineli. Na e në ardhë këtu me tregu realitetin që është. Realiteti është kë. Qeveria Kosovës e ka marrë një vendim për targa, është një vendim i bazuar në marveshje të vitit 2011. Pra nuk është asgjë unilaterale, është gjithë shka e preqme. Por, këta frikacaket e opozitës, friken e tyre ndaj Vučićit, së deshesin si maturi. Nuk jenë të matur, po jenë frikacak. Kupton? Dhe nga pritash, 11 vjetë është prit për qka? Për tabel.